E aplikimet për të regjistruar si votues jashtë Kosovës në zgjedhjet e 14 shkurtit janë paraqitur edhe nga Hashim Thaçi, Kadri Veseli, Jakub Krasniqi, Hysni Gucati, Regjep Selimi, Nasim Haradinaj dhe Salim Mustafa, të cilët aktualisht ndodhen në objektin e paraburgimit të dhomave të specializuara të Kosovës në Hagë. KQZ ka njoftuar se ka pranuar aplikimet dhe se të gjitha aplikimet janë verifikuar personalisht dhe janë regjistruar. KQZ falenderoi për bashkëpunim administratën e dhomave të specializuara, po ashtu edhe ambasadën e Republikës së Kosovës në Holandë që ka ndihmuar në komunikim me dhomat e specializuara.